Përshëndetje për kreshikues të emisionit Fara të televizionit TVN. Siç po e sheni, emisionin sotëm po e hapim në një ambient për plot me lule. Është kjo sirr ku tashmë ka filluar sezona e shitjes së luleve. Edhe njëkohësisht na me Alban Reçicën, cilën e kemi pas edhe epizoda më herë vetëm se me kultura tjera, kemi qenë tek kultura e specit, ndërsa tash jemi tek lulet. Kemi për ta pa demonstrime se si bëhet mbjellja nga modulet në përvazë e luleve, specifikisht në rastin konkret e kemi Mediterran XP lulen. Siç mund ta shihni këtu, lulet që na e kemi përball është lulja lilak për ndryshe. Këtu i kemi gjitha udhëzime se si kemi me e bë mbjelljen. Çfarë kusht është dashnë, edhe njëkohësisht kena me ndjek një bisedë bashkë me Albanin, cilin e kena këtu prezent. Kemi me bë mbjelljen, demonstrimin edhe me ndëgju disa prej këshillave si çysh mundën gjithë ata që i blejnë lulet me u kujdes nëpër kofshët e tyre për oborrat e tyre për lulat. Okej, këtu i kemi disa karakteristikat kësaj lules, jeton dikon në pranverë të deri në 14 javë dhe gjatë verës deri në 10 javë. A mundesh për na i tregu disa karakteristikat kësaj lule? Është lule me pastërti më të madhe se lule tjera, si begonia edhe si lule duoni që i thujna. Për shkak se edhe nëse kur të vjetrohet lula si lul, domethënë i bën vetë vetë, nuk ka nevojë me shkul vetë vetë. Edhe është lul tepër i mirë. Edhe duket i qëndron, po, edhe duket e bukur, edhe i qëndron diellit më shumë se sa të tjerat. Edhe lagështi nuk e don tepër të madhe, lagështi tepër të vogël don. Kështu që është... Kur është koha ideale për mbjelljen e saj? Na për sera, që me fillon me 5 janar, deri me 10 janar. Në fillim të shkurtit, fillon pej modulev transplantin në saksi të vogla, edhe të është shqitja më bërë që se shpi. Ata që do të vjetën në kërëvurët e tyre, në prilli është, majën, po mendoj është koha ideale? Funi prillit, është majë, është tamën. Ku a ideale për lullë. Na po fillojna me mbjelljen, edhe njëkohësisht për të regojna edhe krejt atyna që dojnë me fillu me mbjellë, jo vetëm këta, por shumë ndështëta prej bimve dekorative, por afërsisht shfarë cilat janë kushtet ideale ndështëta për të pas sukses deri në fund të sezonës? Për me pas sukses deri në fund të sezonës, duhet pjesa jonë, duhet me qenë e trajtune për insekticidët, me posë ushqim të bëllë shumë, ju të prunë, edhe pjesa e konsumatorit du të me qenë dhejo, substratit du të me qenë, asë si zguzon me qenë dhej i tokës, substratit du të me qenë edhe kjo kvalitativ, du të me pojë për qëfar është, a është për pidona, a është për farë, se për shumë unë me posë, nëse është për farë, se gabojnë, kjo gabimi maj madhë. Nëse është për forna, aje e mund lakështijen ma shumë substrati. Edhe shkën deri të ngulfotja e rajve të bimës, edhe nuk ko jetë gjatë. Po dhëtë me qenë adekuat substrati edhe ujtja në normale, mbjellja dhëtë me qenë, edhe të mbjellja dhëtë me posë kujtes, kujtesi për të mbjellja dhëtë me konë, asë njerë zguzon me mlu kjo pjesa këtu. Oke, që do të thëtë, duhet deri para fërsisht një gisht para rënjëve gjetheve të para. Qashtë. Kjo do më thonë, duhet kjo pjesa nuk guzon me mlu, po asë nuk guzon me metë për jashtë. Edhe si që po e shohim, kjo ngjyra e substratit këtu është goxha e zezë, që ka do të thëtë që ka një sasi të madhe të humusit. Humusit, qashtë. Edhe dalën dështë aprej dheut natural. Edhe shumë e pasë ndështëta me plera, po jo dherin sasin sa me i djek rënjës, se si që shumë sistemin rënjore ka shumë të cektë. Qashtë, po. Qka do të të që dhe është gëgja e ndishme? E ndishme është, shumë e ndishme. Du të me posë kujdes edhe të përbim është, du të me posë kujdes të murë edhe të bubreci, për këtë loj, se me siguri ko sheqerëna, mërëna, so e tërgjikë shumë buprejtë. E përmendu me dhe maherës që në rajtë ëmbla,
Po, edhe rajt, edhe karceli është shumë i ëmbël. Kështu që nëse fillon bubresi e dimna, so mund me shkaktu domët e te bima, jo të besh të kylloj. Në përgjësi, bubresat ka një veti, që zakonisht aty ku ka përmbajtje të lartë të sheqerit, i kemi prezant. Edhe ku i kemi prezant bubresat, e dim që i kemi prezant edhe morrat, e dim që i kemi prezant edhe mollkuqet, sepse pastaj mollat, mollkuqet, ushen dikon parafërsisht duhet deri me 400 morra. Po, disa ndështa prej metodave natyrale, sepse me siguri zonjat kanë me na pa, edhe kanë me mendu ndështa se si t'i gjenë disa metoda natyrale për me u kujdes kundër këtyre insekteve cilat i dëmtojnë lulet, po përgjësi edhe gjitha bimet dekorative, cilat janë prej metoda natyrale që zakonisht ja u preferoni gjithë klientve t'juj. Soda bikarboni është po, një ndërtuar. Sërish ma e letë është me shku deri te me onë kimikotët, për shamu, për sprej kunder bubës dëndofilit. Nuk ka nevoj tjetër, më konë ma i gjallë se nëse sprekotët me insekticide matë fuerta, mund me shkaktu të i të lëndimi i lulles. I petaleve. I petaleve, ma mirë. Por është me shku me një insekticid sa më të vogël. Por rreth ujitjes? Ujitjen. Ujitja asësi nuk guzon mas orës 10 të 20 pingule, nuk guzon më konë ujitja. Jo vështë të kjo për tas një lullë tjetë. Sepse 20 pingule, momentin që gjindet sasi e ujit në gjetë. 20 pingule e divishojnë që atë parë temperaturën edhe shkakton djegje në gjithë. Kështu që më nxjes ose edhe në mbrëmje. Ko ditë për shkakun edhe në mbrëmje nuk guzon ujit, mbarësisht tash pe mutit temperatura të natës sa janë, që mos më shkaktu ngricë. Më mirë është me lënë pa ujë. Se nuk mos ujitja nuk shkakton probleme, so shkakton ujitja edhe e tepërt edhe në kuhën jo duhen. Qka do të thë që si për nga ujitja që e bajmë gjatë natës, si për nga ujitja që e bajmë gjatë periudhës e mëngjesit, duhet të kemi parasysh temperaturat ekstreme. Po, ekstreme. Mos të kemi gjatë natës një të ftohtë, gojat madhë, sepse zakonisht din me marë temperatura gojat të ulta, për shama dhe tash nëse jemi në periudhën e majet, sa do që ndështë a e mendojmë ashtë që sa ka ardhë pranë vera, prapë se prapë kemi natën e ftohtë. Qka do të thë që duhet me pasë, edhe pse po imbjellim këtë preju, duhet me pasën shumë kujdes në lidhje me ujitjen gjatë natës, po edhe ditën din me shkaktu probleme kjo temperatura e nëzetit, të shta shumë temperaturat në alta jo, që të zgjohemi sa ma herët në gjese edhe ti ujisim këtu. Qka është një diçka problematikë është mos me i prek pika e ujit pjesën bitoksores e të gjetheve, sepse sa po që ti prek, aja din shpesherë dhe me cilë shumë dame të baja, për shambull, me cilë shumë insekte, shumë vez të insekteve me i njallë, bakterje e shumë shka tjetër. Vesh që du të me dit, me lyp, edhe me i tregu, eksperti që është për lullet. Jo për shambull, me posin insekticidin për domote e spesë, mu përdur në në lullës, asësi nuk guzën. Sëpse nuk është bima e njejtë dhe do në kushtet tjera të rajtim tjetër. Qashtë. Edhe përshojmë të që jemi në periudën e pikës e shqitjes, me thonë ashtu. Edhe vazhdimisht kemi klient që hynë edhe dalin edhe poblejnë vazhdimisht të lullës, sa jeni të knoqën me shqitjen? Mirjem të knoqën, mu të i pak ka qenë, si vetë pak si me ngjesje. Edhe, po mirë është. Tijet, se zonë, sa të kohë temperaturë matënorë, lullat shqitën majerë, të është, dhe më thonë, deri ka funi mojët, është se zonë, ta më në pikë, që i thurë, për ndryshë, mirë është, mirë. Pra përsesh, sa lojët lulleve i keni këta? Lojët nuk e di, veç me sasti mojë me tregu, pra përsesh të jonë 120.000 vazë, pra përsesh. 120.000 vazë.
kryesisht cilat janë ato bimë dekorative që mas shumë ti po i kërkojnë klientë në Kosovë? Ko, mas shumë ti begonjë në shkën, për ndryshë në që që lullë bomboni, petunja ose lullë domoni që i kanë tonë, kadifi, ja, ose targeti. Kjo vince, kjo loj është vince, është një loj të atun të majerë dhe nga tonë si loj ikonës, është bërja të i Turqijës. Edhe kjo shkon shumë. Po ale në treg bashkë edhe me të modhe nuk a i, nuk e dim, nuk e kam provu njerëzit, po ata që e kam provu, Po për që si shumë i po në shikim të parë duke njerë zërë një zhbukë, se cila është ma i bukur se sa tjetra, pra për që është mu pa ma të rhegin sy një këto që ka kanë gjyrën e bardë, sepse ka një gjyrë gati qumësht edhe ndoshta pethen këtë gjyrën e gjelë bërë të të kuqën e që është zakonisht dominant për në përgurë tona. E zërë bërë taj kuqëja dominant ma shumë të. Me gjyrat që zakonisht i Më po të falenderoj shumë, Alban, që ke gjithë kosat me i dalë që të këshilla për krejt, jo vetëm klientat e juj, po edhe në përgjësi për krejt zonjat edhe ata meraklite oborëve, sepse është koha kur ato po mbilen, edhe që ti kemi oborët tona sa ma të bukra dhe bimë tona që ndetëshme. Falim njerës të ju për vizitën, edhe që përnebë një mundësi sa do pak me informu popullotën. Kemi që të ekspecija dhe të këtë, ta që jemi edhe të këllullet. Po shpesojmë që kur vim hera atjera me gjithë dhe me kultura atjera. Po, sot, ma mërmena shumë shpet. Shumë shpet një tjera. Shumë pandirit. Pandirit dhe për juve. E kështu në bashkë me Albanin, po shpesojrasim e përmbyllë dhe pjesën e partë të këti emisioni dhe shpesoj që sa të pak kemi mësu rreth lullave, kujdesit rrëtunë, po në përgjësi edhe bimve dekorative. E tash nga pret pjesa dytë për pasit që kemi përgatitur për juve. Bimet prodhojnë oksigen dhe pastrojnë ajrin. Hapsirat zakonisht ka një përqendrim të lartë mikrobësh dhe bakterish që kulqojnë në ajr. Disa bim kanë hapsi dezinfektuese dhe pastruese të ajrit. Ato neutralizojnë toksinat dhe i bëjnë mirë shëndetit, mirë po, si çdo gjë tjetër edhe bimet dekorative kërkojnë kujdes të veçantë. Bima i jep vetë shenjat në momenti që duhet ujitur. Gabimi që bëjnë shumica që thonë se janë tharë lullet është ujitja e shpesht. Duhet të kontrollojnë vazët nëse nuk peshojnë shumë, do të thështë që ka ardhur koha që bime të ujitet, e gjithashtu edhe nëse gjithja fillën dhe varet. Në ujitjen e tepërt mund të arrim në kalbzimin e rënjeve, e po ashtu ujit tepër që kullon në fund të vazës, mos e leni aty pasi dëmton gjethët. Periudha më e mirë për të ndërruar vazët është marsi dhe prilli. Në përgjësi, bimësia dëshiron që toka të jetë ftohtë kur duhet ujitet, për arsye se nuk favorizohet bima me tokë të ngrohtë, për shkak të avullimit të ujit nga toka e ngrohtë. Rënjët e sëmura dhe të kalbra duhet të heqër me një thikë të mpre dhe vendi i prerë rënjës duhet lyër me pluhur qymyri apo druri. Kur ndërrojmë vazët, perimetri i vazës e re duhet të jetë një gisht më i madhë se i pari. Nuk duhet marë vazës shumë të mëdha, pasi kjo pengon rritjen dhe zhvillimin e lullës. Kur bëhet rimbjellja, goditet me shkop të hollë dhe midis anëve të vazës dhe lëmshit të rënjeve në mënyrë që në vazët të mos mbetet ajri. Bimëve që kanë rënjë shumë të degzuara, u pritën fundet e tyre, se kjo ndihmon në daljen e rënjeve të reja dhe në rritjen e bimës. Po ashtu bimet nuk duhet të vendosen afërsi të trupave që lirojnë nxehtësi. Është shumë e rëndësishme të kuptoni se nga cili drejtim vjen drita në shtëpinë tuaj. Ekspozimi i bimës në juglindje nuk është aq i vështirë sa në veri perëndim.
Ata që jetojnë në Krim të Thotë duhet të mbajnë parasysh nivellet e lagështisë kur blejnë bimë. Nivellet e lagështisë do të ndikojnë në shëndetin afatgjatë të bimës tuaj, veçanërisht nëse ato kanë origjinë tropikale. Pastrimi i pluhurit të bimëve është punë e përditshme sepse maksimizon procesin e rritjes. Pluhuri mund të bllokojë rrezet e diellit, gjë që ngadalëson fotosintezën, që është procesi me të cilin bimet e gjelbërta përdoren për të sintetizuar ushqimet nga dioksidi i karbonit dhe uji. Për të ditur nëse jemi duke gabuar në kujdesin të ndaj bimeve dekorative, mjafton të njohim disa sinjale negative. Në rast se dallojmë njolla mbi gjethet e luleve, kjo do të thotë se bima ndodhi në një ambient shumë të ftohtë dhe duhet zhvendosur në një ambient më të ngrohtë. Po ashtu në rast se gjethet fillojnë të përdridhen dhe nuk dalin biçë të reja, atëherë bima jon nuk ka dritë të mjaftueshme. Në rast se gjethet zverdhen, kjo do të thotë që ka shumë dritë. Plehnimi kryet duke balansuar dheun e pastër me pleun e stallës të prodhuar në mënyrë industriale, sepse në këtë formë largoni bartjen e shumë sëmundjeve, nga mbetjet shtazore dhe bimore të pleut të stallës, që merret në kushte shtëpiake. Për parandalimin nga dëmtuesit preferohet të përdoren biocide që janë pesticide me përmbajtje organike, sidomos kundër bubrecave, që kur shkoni në farmaci, kërkoni preparate me theks të veçantë, biocide me materje aktive si neopitroid apo insekticide si titan, neokill apo draker si emra komercial. Kaq ishte për emisionin e sotshëm dedikuar bimëve dekorative dhe kujdesit të duhur ndaj tyre.